publik shqiptar, pasi të gjithë papërjashtim bashkoheshin në dashurinë, në admirimin që kishin për Koçët e Volën. Nëse shqiptarët mund të ndajnë në shumë gjëra, Koçët e Volën i bashkonte, pasi ishte humori i tij i cili ju pëlqente të gjithëve, dhe kjo ka shkaktuar një dhimbje të madhe. Po ti vetë, në planin miqësor, si do ta mbaje mend Koçën? Si do ta kujtosh atë? Në këto momente që flasim, unë jam shkëputur disi nga tavolina, jam me Filipin dhe miq të tjerë. Dhe ua thash pak më parë që nuk ne thjesht po merremi me këto elementet e ceremonisë akoma njerëz të afërt, familjes së Koçës nuk kanë mbritur. Dhe natyrisht që gjatë kësaj duke e kujtuar, duke kthyer mes nesh, po jo më larg se sa para 20 ditësh, para se sa i të sëmuri me Covid, isha unë ai që kalova, ishte komunikimi për t'i thënë njëri tjetrit që se duhet kaluar këtu, jo panike e gjëra, dhe në ditën që më morën dhe më thanë, nuk e besova, thjesht vetëm në momentin që edhe nuk guxoja bile standera në telefon se aq anë këtë kisha, dhe ku mori Filipin ditën para 10 ditësh, duke më thënë që Koça e hodhi, u lumturova dhe i thash biles brenda humorit Filipit, se Filipi gjithmonë është shqyer nga një humor i zi. Tash zot që ndihmoft të na kthej Koçën. Edhe Filipi me atë të vetën duke thënë që mos ashtu të se sa lutet i shkojnë zotit ta sa ti lexoj tënde ata. E duke qeshur po gjithmonë që e fituam. Pastaj morim telefon ta agron patkeqësisht Koça hyri në tubim. Ja di procesi jam marr me gjithë mjekët që e shoqëroni dhe urdhëroni shëndetin e Koçës, jo më larg se sa dje. Dhe më thanë që pritej nga momenti në moment largimi. E janë gjëra të pa kompromisa, e pilë është jeta, po që ishte, po që nuk është. Kjo është e vërtet, është një lajmë as pak i mirë për shqiptarët, humbja e betejës me Koçët e Volën, por si shtregon ti vetë agron, ti e ke kaluar dhe me sa duket e ke fituar këtë betejë. Kjo është një lajmë tjetër i mirë ama për shqiptarët, për të dhënë atyre zemër, optimizëm, energji, se ndodh edhe kështu, pra kjo betejë fitohet. E vërtet, ashtu është, një fjallë, të më falisht, nuk ka lidhje me një ku Koça. Të kuptoj. Të kuptoj dhe shumë e dhimshme, ma dje, unë të falenderoj agronë pasi situash je më i guximshmi mes atyre miqve që jeni ulur të gjithë së bashku dhe me të cilët unë komunikova, e përshëndes dhe gjithsesi e falenderoj Filip Çakulin, Mitro Çelën, Xhevair Spahiun, Agim Bajkon, ju jeni të gjithë atje së bashku duke bërë përgatitjet e fundit, i qëndroni miq të ngushtë deri në fund për të bërë një përcjellje sa më dinjitoze të Koçës për në banesën e fundit brenda kushteve të pandemisë. Nuk e kemi mundësi për t'ia bërë ashtu sikur sa i e meritonte, sepse protokolli i kësaj pandemie nuk lejon. Nuk lejon as omazhe, nuk lejon as respekt, nuk lejon të ketë njerëz bashkë. Dhe kjo është dhimbja më e madhe, dhimbja më e trishtë. Është ajo që vret në këto momente. Nuk ka mundësi një lapidar, një aktor gigant, sikur se ishte Koçët e Volën, që t'i ki kaq heshtur. Dhe kjo është dhimbja më e madhe. Është ajo që më trishton dhe më vret në këto momente. Është një gur i rënd këtu në zemër, nuk di si ta shpjegoj. Nuk mundem ta konceptoj si mund t'i ki kaq heshtur një legjendë. Nuk di çfarë të them. Në nuk për qëllim heshtur, sepse të paktën ne mediat, por edhe gjithë opinioni në rrjetet sociale, njerëzit ku janë me njëri tjetrin, janë duke folur pa fund, dhe një farë mënyre, ne jemi duke ja bërë një përcjellje sa më dinjitoze bënda këture kushteve, pasi ne nuk mund të harojmë Koçët e Volën, dhe do të kujtojmë gjithmonë pasi vetë tiu, a i është i paharueshëm, batutat e ti do të mbeten përjetësisht në memorien tonë, do donim të thoshim... Nuk është thjeshtë, Koçët e Volën nuk ishte thjeshtë aktori i batutës. Koçët e Volën ishte aktori me elegant që mund të kemi njohur, një moderator i shkëlqyer. Absolutisht një aktor karakteresh komik i jashtë zakonshëm. Një skenarist i shkrimtar humori shumë i mirë, i përsosur, një regjizor i shkëlqyer, një karikaturist i shkëlqyer. Në qofë se do të flasim gjithmonë, se unë gjithmonë i kam thënë qapin një shqiptar, në formë në qofë se aji, tek aji shikoje, në qofë se do shikojmë nga bota, a ishe sa italian, ishe sa amerikan, unë emblematik si Koçët e Volën nuk ishte, nuk ka dhe nuk ka për të patur.
Kjo është vërtet, nëse me fjalet e tine do donim të thoshim mos shko, trim, do donim me gjithë zemër që ta kthenim të gjithë së bashku, me energjinë tonë të mblidheshim dhe të ai të mos largohej asnjëherë. Zoti, jam punë të Zotit, askusha ne nuk e di se si, në fund fundit duhet kuptuar ka gjë, çfarë do të jetë, si do të jetë, Zoti na e ka shkruar se sa dhe si. E rëndësishme është respekti, mirënjohja për gjithçka që ai ka bërë dhe ishte në fund fundit. Dhe pamundësia për ta respektuar ashtu sikur sa i meritonte, kjo është dhimbje e dyfisht. Do dojmë ta kujtonim edhe si skenarist, si regjizor, si karikaturist, se mbase pak e njohin njerëzit sot talentin e tij të jashtëzakonshëm për karikatura që i bashkohej pastaj edhe shpirtit të tij humoristik. Absolutisht ishte, nuk di se çfarë mund të kishte tjetër që ai nuk e kishte rrokur për të qenë ai që ishte. Nëse në konceptin e fjalës humor çdo njeri lutet dhe thotë, o Zot, ti kem gjithçka. Ai kishte gjithçka. E tillë ishte i papërsëritshëm dhe unë prandaj tash perandori fundit, se pastaj ka legionar, ka legjenda sa duash. Do vazhdoj humori, talentet tria, po Koço de Vole nuk do vim më në Shqipëri. Të falenderoj shumë Agron për këtë intervistë, për cilin ngushëllimet e të gjithë stafit ton. Faleminderit. Të gjithëve ju, familjes së Koçës, familjes tuaj edhe të gjithë miqve të tij më të afërt. Humbja është shumë e madhe. Kemi humbur një artist shumë planësh, kemi humbur një artist të madh. Të falenderoj Agron.